Izraeli ka konfirmuar për herë të parë se operacioni muajit shtator për hedhjen në erë të qindra pagerave të përdorura nga Hezbollahu në Liban ishte vepër e tij. Mediat izraelite shprehen se kryeministri Benjamin Netanyahu ka pohuar përpara anëtarëve të kabinetit se shpërthimet në fjalë, si dhe misioni për eliminimin e kreut të Hezbollahut Hasan Nasrallah, u ndërmorën pavarësisht kundërshtimit të zyrtarëve të lartë të institucioneve të sigurisë. Një zyrtar izraelit i konfirmoi këto komente për CNN-in. Hera e parë kjo që Izraeli e pranon rolin e tij. 37 persona u vran dhe 3000 të tjerë u plagosën nga walkie-talkit me eksploziv, të përdorura për pjesëtarëve të grupit militant, të klasifikuar si organizatë terroriste nga BE-ja, SHBA-ja dhe vende të tjera. Organizata përdor telekomanda dhe pagera, sepse ndryshe nga telefonat celular ato nuk mund të gjurmohen. Në Tajvan, zyra e prokurorit publik lokal nisi një hetim kundër prodhuesit të pajisjeve të tilla. New York Times raportoi aso kohë se shërbimi sekret izraelit kishte instaluar eksploziv në dërgesat që kompania bënte për Hezbollahun, por kjo e fundit i mohoi. Helmut Aust, një ekspert i të drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Lirë të Berlinit, mendon se është e vështirë të vlerësohen ngjarje të tilla nga këndvështrimi së drejtës ndërkombëtare. Në të drejtën ndërkombëtare, së pari duhet përcaktuar se çfarë lloj konflikti është ky. A është një konflikt ndërkombëtar apo konflikt i armatosur jo ndërkombëtar? Pavarësisht karakterit ndërkufitar, kjo nuk është plotësisht e qartë, shpreh ai, sepse konflikti armatosur ndërkombëtar ndodh mes forcave të armatosura të dy shteteve, ndërsa Hezbollahu nuk është forca e armatosur e Libanit.